A ka ndikim? Rasti Belerit besoj që nuk ka ndikim Rama, por rasti Belerit është një rast, një gabim apo një keqdashje e tij për të bler vota dhe ai sot ndodhet pra pahekurave. Dhe unë urej që të çdo kush e bën atë veprim duhet shkoj pra pahekurave, jo vetëm Belerit. Zoti Deliu, interesante është që në këtë vend opozita blen vota dhe pushtetin e fiton majoranca, është një kryevepër, megjithatë ajo që dim nga përgjimet e huaja është rasti i Bashkisë Shkodrës është shumë agresiv dhe nuk kemi askënd të ndaluar. Nuk e di, përderisa prokuroria apo gjykata nuk ka veprime konkrete, nuk mund të them. Nuk ka gjithë bashkëpunëtorët e zotit Beci në burg nga Plum Gjoka si biznesmen strategjik e tjerë. Përderisa nuk kanë avancuar me te, mund t'jenë për çështje të tjera, nuk kanë lidhje me blerjen e votave. As bajrat nuk kanë lidhje me, nuk po e fuske bajrat se nuk është ndoshta temë kësaj. Nuk është çështje që e njoj, nuk është çështje që unë njoh, se unë nuk jam prokuror as gjykatës, por përderisa nuk ka avancuar hetimi, mendoj që nuk ka provat mjaftueshme që të thonë. Për rastin e Shkodrës, nuk ka provat. Për rastin e Shkodrës. As për rastin e, dakord. Ju mbroni pozicionin tuaj, megjithatë prova si një 39-ta, 339-ta, 184-ta janë pak të rëndët që nuk janë hetuar. Kështu që është pak e çuditshme që një person është kapur me vota edhe pse mungon pak ai dëshmitari, nuk po e gjejnë dot. Prokuroria, megjithatë zoti Beleri është në burg. Ende. Është vendim i gjykatës. E kuptoj, është vendim i gjykatës. Goxhaj, ndoshta ka një gjë tjetër që e njeh më shumë se Sorës, është sistemi i drejtësisë si avokat. Çështja është në vlerësimin tuaj çfarë po ndodh. Po, ti je avokat dhe të dëgjosh se si funksionon reforma drejtësisë, të kape qeshura sepse sot fillon dita e punës, kupton, sot është një ditë pune. Oh, nuk kemi për të qeshur në këtë moment, zoti Goxhaj, na duhet një vlerësim serioz kanë. Më për qeshur nuk ka thua që funksionon drejtësia. Pse? Po, mjafton të pyesësh statistikisht. Statistikisht pyesësh për shembull, çfarë ndodh me dosjet e drejtësisë shqiptare. Pra, në qunët prapambetura, qunë pjergu i pafundim që shtohet çdo ditë. Do më thënë, ka shkatëruar reforma Sorës drejtësi, gjithë sistemin e drejtësisë. E la jërë Shqipëri pa gjukatë kushtetuse, 3 vjetë që do të parend kushtetus, ja shkatëruj gjukatët nga lartë poshtë, që të mos bësh nga poshtë lartë, dhe kuptoni logjese, po të bësh nga poshtë lartë, ishen ca, vejen ca, po të pak dhe sistemi funksionon. Basi shkatëruj një sistemin, dhe kanë marë, si tu shë, me shkollë magistraturët të rinë që asë kanë aberin, që sa i duhet kohë një të riu për të shkruar një vendim gjysor, logaritëm i vetë, masë e shkatruar një drejtësinë, e bënë shu copa copa, ne si Shqipëri kemi një rekord unik në botë, më falë Evropë, që të regonë se kush drejtësia sot. Ne kemi më shumë të para burgosur, 2 fishtë sa të burgosim, që parimi do të jetë kundërt, sepse prezumimi pa fajsisë të delë. Me fjallë, ne kemi për çdo 2 dënime, për çdo 1 dënim, kemi 2 paraburgosur. Që do të thotë, kemi gjysmën e 20 pafajshëm paraburgim. Dhe burgjet kanë plotë për plotë paraburgime, të për plotë, me fukare, për i qikt kanabis, për i dorës hekri, për një shkele ordinere, regullim për një qikt alkohol, për pat... Më falë po, ne kemi burgje totalisht shpopullimi për të nxirit të shqiptarëve, për të thënë largoni dhe u që keni mbetur. Ne kemi drejtësi që i thotë çdo diluret shqiptarëve largoni nga Shqipëria. Dhe ky është një projekt i shkruar, i dejuar, dhe që shkruhet tekstualisht këtë projekt në WikiLeaks të zbuluar në vitin 2016 në DikiLeaks, ku paraqitet se Sorës i thoshte, ne tani që ka Partia Socialiste në pushtet kemi kohën e duhur për të bërë reformën drejtësi. Po citoj. Do të lobojmë pranë ambasadës amerikane dhe Bashkimit Evropian që të ushtrojmë presion e klasës politike që ta miratojë reformën që ne mendojmë se duhet bërë. Po ne jetojmë në botën e Sorosit, po nuk duam ta shohim. Ne jetojmë në realitetin e Sorosit, po nuk duam ta shohim. Ne jetojmë në realitetin e një lufte që i shapur shqiptarëve nga një mafie ndërkombëtare, e cila ka sjellë klasën e vet politike në Shqipëri, që janë këta mislim që ka sjellë, të cilët kanë qëllim të përzejnë shqiptarën e fundit. Dhe kjo është, si thush, çështja e reagimit politik ndaj kësaj mafie, është çështje patriotike. Është një çështje që ka të bëjë me faktin me shpëtu vendin tat në ekzistencë, territor dhe ekzistencë. Sepse mjafton shumë statistikat, dhe se si censusi ka zhdukur dhënat, pikërisht sepse kanë dalë 1.4 milion shqiptarë të regjistruar. Dhe në këtë kuptim, do thoja që drejtësia është një nga mjetet më tipike
se si u shkatrua Shqipëria, si u shkretua Shqipëria, se si tashmë nuk u bjen mend më njerëz me jetun këtë vend. As me linë shpi në këtë vend. Të rinjë nuk kanë asnjë plan me bo familje në Shqipëri. Se e din që s'bën do të shpi. Këtu kanë ngelur, vetëm ata që thonë të marim qatë marim, të kapim qatë kapim, dhe pasaj të ikim. Po në fund farë, nuk jam i bjene, do ikim dhe këta që kanë kapur gjërat. Sepse ata që do vinë, është elita globaliste, e cila ka sjellë këtë pjell në Shqipëri, po kjo histori, për fatë kesh, nuk është qështje e thjesht në Shqipëris, kjo e mafjeve nërgomtare, po në rastin ton, duke qenë vëndi vogël, duke qenë për masa ekstreme, radikale të keqes që përfaqësoi dhe si thosh lloj rekrutimi të njerëzve që bën në Shqipëri me Ramën, Soros, me Famerën, Velia në bashkë në këtë tjerë. Ne po ta shohësh finale fare, ky vend ishte vetëm që rrezikon të ekzistojë apo jo. Klasën për 10-15 vjet. E mendoni ndonjëherë këtë shqetësim, zoti Deliu? Ai jo, ekziston në grupin parlamentar? Gjërat janë shumë mirë në Shqipëri. Jo, një sekond, ta pyesim sinqerisht, e kemi të ftuar, është jo, unë jam realist, për disa që avokati ca probleme që tha për para burgosurit bashkohen me ta, është të vërtet, dhe ne prandaj presim që të miratojmë amnistin, por nuk kemi gjithë gjuhën e përbashkët me Partinë Demokratike, me opozitën, urej që ato të bashkohen me ne. Kënjë një për opozitë? Kënjojmë, për amnistin, ne njojmë gjithë palet, vetëm të vinë të plëcojnë votat dhe të nëzirim njërës dhe palet. Më falë, vetëm një ndërhyrje, ju lutëm. Vetëm një ndërhyrje të vogël, vetëm një fjali. Më falni, mund ta them. Po. Nuk po bien dakord, sepse Basha, për shkak të protestuesve që i kanë lëbuar tek Basha, i ka kërkuar Partisë Socialiste që të lirohen të shlirohen nga akuzat të gjithë protestuesit. Ka nuk duan që protestuesit të shlirohen, sepse të gjithë protestuesit kanë një akuzë, kundërshtimi forcave policisë, pikë. Dhe këta nuk duan që protestuesit të lirohen që të japin mesazh, sepse kanë nga 4-5 vjet në gjykata, 7 vjet në gjykata, protestuesit në Shqipëri, në shkallë parë, flas, po them apel. Dhe këta nuk duan që të lirohen protestuesit. Dhe thuash që nuk po bim dakord për këtë, pra ne gjuhë të thotë këmbë. Ka një paradoks në fakt, është problemi protestuesve, nga ana tjetër është edhe amendamenti Ndreca i një tjetër kolegu të ri për lehtësimin e korrupsionit të zyrtarëve. Çështja amendamenti ka qenë që edhe çështjet në SPAK, pra të dënuarit në SPAK nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar përfitojnë ulje dënimi. Pra, sepse ata preashtohen nga amnistia, ato lloj veprash, por përfitojnë ulje dënimit. Po,